Të dashur qytetarë të Tiranës, të dashur qendrestarë, jemi sërish sot në të enjtën e madhe të protestës, para monumentit më të shëmtuar të korrupsionit, para monumentit më të fëlliqur të krimit të organizuar, para këtij institucioni që sot është kthyer në simbolin më të yryer të shqiptarëve. Të dashur qytetarë, unë, ashtu si ju, nuk kam as pak besim se drejtësia do të bëjë drejtësi me këtë kriminal të fëlliqur që fshihet pas policisë, që ka mbrojtje shtetërore dhe që çdo ditë shton miliona euro pasuri të palishme. Ne jemi këtu për t'u dhënë fjalën e nderit se ne nuk do të tërhiqemi derisa ta shpojmë këtë vëmje të fëlliqur nga ky institucion. Se ne do t'i prim kësaj betaje edhe me jetën tonë, deri ditën që të vendoset drejtësi për gjitha krimet dhe për gjitha vjedhjet që ai ka kryer. Të dashur qytetar, është koha e aksionit, sepse me të drejtë durimi ton i ka ardhur fundi, sepse me të drejtë edhe ju jeni lodhur nga fjalimet e gjata. Është koha e aksionit. Ndaj ju ftoj, duke ju prirë me të parët ju, për të arrestuar me Erjon Velin, kudo ku ai të ndodhet, por të dhënë ne atij ndëshkimin e merituar. Sa kohë SPAK-u është bërë par me të, sa kohë SPAK është bërë partner e krim Erjon Velin. U bë vite që ne kemi depozituar në këtë institucion një sër kallëzimesh, asnjë lëvizje. Përkundrazi, Erjon Velia u amnistua nga krimi më i madh që ka bërë në krye të kësaj bashkie, që është inceneratori fantazm i Tiranës, që edhe sot, dhe këtë e them për gjithë ju që vini në protest me bukë me vete, edhe sot po paguan 80.000 euro për një shërbim që nuk kryet. Erjon Velia i duhet ishte para 4 vitesh i arestuar, por ai sot shion lirin, duke ndërtuar edhe hotel në dërmi me taksat tuaja. Sot po vuajnë dënimin disa bedel të Erjon Velis që janë vetë ofruar për të shërbyer si pasun, si sapun, për t'i pastruar fytyrën këti kriminelit të shëmtuar. Nuk ka sapun që ja lan fytyrën e pisët Erjon Velis. Nuk ka spak që e mbron Erjon Velin nga zemërimi popullor. Nda ju ftoj të gjithve të qojmi në protesta dhe në aksion, duke ju prirë ne të parët të zgjedhur tuaj për të arrestuar ne Erjon Velin, për t'i dhënë ne ndëshkimin e merituar. Nda ju ftoj jo vetëm zotente, por edhe çdo mbledhje të Këshillit Bashkiak të Tiranës të jeni këtu para dyerve të këtij institucioni për ta kapur për zverku këtë kriminal që sot jo vetëm shion lirim, por edhe pasurohet me taksat tuaja. Është dita për t'i dhënë një panajmërim të radhës të Erjon Velis, që ne nuk jemi këtu vetëm për fjalë, por ne jemi për aksion, dhe ju doni aksion, dhe ne do t'i pim aksionit që ju kërkoni, duke bërë betejen brenda Këshillit Bashkiak, në çdo rrugë të Tiranës, në çdo lagje të Tiranës, ku sot pastrohen paratë e krimit të organizuar. Shikoni këto kulla rreth e përçak. Shumica prej tyre janë të pabanuara, sepse janë para që krimi investon për t'i konservuar. Ndaj ne nuk mund të lejojmë që krimi të bëj ligjin në Tiranë, që mafia të marrë peng bashkinë e Tiranës, si që ka marrë mafia e inceneratorve dhe organizata kriminale 5D. Erjon Velia i duhet të marrë ndëshkimin më shëmbullor, ndëshkimin që meriton një tradhtar, ndëshkimin që meriton një armik i popullit, ndëshkimin që meriton një kriminal. Mos besoni se me këtë drejtësi të kapur do të ketë drejtësi. Çfarë pengoi këtë drejtësi për 4 vite të arrestonte Erjon Velin? Do të mjaftonte vetëm firma e hedhur që i hapi rrugën inceneratorit inekzistent për ta arrestuar.
pa llogaritur gjithë krimet e tjera që ai ka kryen dhe vazhdon të kryej. Erjon Velin e prejt ndëshkimi popullor dhe ne do t'i prim kësaj beteje. Protestat nuk dalen, aksioni nuk do ndalet, për kundrazi duhet të përshkallëzohet edhe më shumë. Ne do të fitojmë, qytetarët e Tiranës do të fitojmë.